edhe penaltit e dura në rastet kur siguria erore shkelet. Faleminderit. Pyetje. Greta Bullari, televizioni MCN. Zonja ministre, një ditë më parë MCN ka publikuar një dokument që tregon se kompania e Muhammed Alabar, pra që është prezantuar dhe investitori i projektit të portit të Durrësit, ka shitur aksionet në një tjetër kompani fantazm dhe në fakt ka qenë qendra kombëtare e biznesit ajo e cila ka refuzuar të regjistrojë për shkak se nuk dihet nga vjen dhe kush e zotëron këtë kompani. Keni një koment, zonja ministre, në lidhje me këtë transakcion, duke qenë se ky projekt arrin shifrën e të paktën 2 miliard dollarësh dhe do të përfshi 85 hektar tokë shtetërore në këtë rast? Atëherë, e para, kompania, si që e dini, statusin e investitorit strategjike ka marrë nga AIDA, kështu që pyetja duhet të drejtohet AIDA-s, në qoftë se ju keni interes, se nuk është një pyetje që bëhet dhe shpjegohet në 2 minuta. Megjithatë, për qartësinë tuaj, nesër në seancën parlamentare ka një interpelancë të kërkuar nga deputeti Xhaferi, kështu që unë do jap gjitha përgjigjet dhe ju mund të ndiqni për të pasur detaje mbi çështjen. Për sa i përket fantazëm apo jo fantazëm, kjo është diçka që e thoni ju apo që e thot opozita. Unë them që duhet të thelloheni në dokumenta dhe lëvizjet transakcionet në disë kompanive janë normale, përsa ko ato përfshien dhe kanë akte ligjore. Kështu që unë besoj që nesër do t'i merrni të gjitha përgjigjet gjatë seancës parlamentare.